Mirë, jemi përsëri së bashku për të mësuar më shumë rreth gjendjes shëndetësore të Jorgo Goros. Do të lidhemi në këtë çast me kolegun Eni Ferhati. Eni, të përshëndes. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Pse ka përfunduar në spital Goro? Përshëndetje si Dorela, ditën e djeshme, kryebashkiaku në detyrë i Himarës, tashmë i dorëhequr, Jorgo Goro, është transferuar nga GKK në një parabugim të kryeqytetit, e konkretisht në atë 313, ku është mbajtur për disa orë, si pas informacioneve zyrtare nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, i paraburgosur i Jorgo Goro ka shfaqur probleme shëndetësore kardiake, por dhe të stomakut rreth orëve të para të mëngjesit të ditës së sotme, ku ai rreth orës 2 të mëngjesit është transferuar në spitalin e Burgut, i cili ndodhet në qendrën spitalore Nën Tereza, duke ushtruar dhe duke marrë fillimisht ndihmën e parë mjekësore dhe më pas ekzaminimeve për të përcaktuar gjendjen shëndetësore të ish zyrtarit të lartë, i cili tashmë akuzohet për shpërdorim detyrën e 2 episode nga prokuroria e posaçme. Megjithëse ditën e djeshme Jorgo Goro ka mohuar akuzat nëpërmjet avokatit të tij Sokol Azizaj para gjykatës së posaçme, e cila vendosi të lërë të pandryshuar masën e sigurisë arrest me burg për Jorgo Goro. Mbetet për të parë nëse zoti Goro do të qëndrojë në spitalin e Burgut apo pasi të marrë, po themi, ndihmën mjekësore, ekzaminimet përkatëse, do të transferohet në qelitë e paraburgimit në pritje të shqyrtimit të çështjes së tij, ku gjithashtu është paralajmëruar ditën e djeshme edhe nga avokati Sokol Azizaj që ai do të ankimojë pikërisht vendimin në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pasi klienti i tij, Jorgo Goro, në cilësinë e kryetarit të bashkisë i Marës, nuk ka shpërdoruar detyrën në asnjë rast, por ai ka zbatuar vetëm ligjin, duke u referuar këtu shkresave përcjellëse që duhet bëj titullari i pushtetit apo organit vendor në rastet kur ka çështje konflikte të pronave. Dhe në këtë rast është edhe VKM-ja përkatëse ku bazohet pikërisht detyra e kryetarit të bashkisë Jorgo Goro, një VKM e dalë nga qeveria në vitin 2015. E qartë, në fakt do doja të të pyesja lidhur edhe me diçka tjetër që ka në fakt lidhje të drejtë për drejtë me zotin Goro. A do të merret një vendim për të në orët në vijim, cili është institucioni që duhet kujdeset për këtë çështje? Sigurisht që ligji për trajtimin e personave të paraburgosur apo të dënuar parashikon që drejtoria e burgjeve, mjekët pranë këtij organi dhe në këtë rast në spitalin e Burgut, që si thash ndodhet në qendrën spitalore universitare, janë pikërisht mjekët e këtij institucioni, të cilët do të bëjnë vlerësimin e situatës shëndetësore, gjendjes shëndetësore ku ndodhet ish zyrtari i lartë, tashmë në konflikt me ligjin, për të parë nëse do të jetë nevojshme që ai të trajtohet dhe të mbahet pikërisht në spitalin e Burgut apo pas ekzaminimeve përkatëse mund të transferohet në fakt në qelitë e paraburgimit të kryeqytetit ose në një paraburgim tjetër në bazë të një vendimi të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, atje ku ka po themi vende të lira. Megjithatë duhet kemi parasysh që Jorgo Goro nuk është i vetmi ish zyrtari i lartë i cili pasi arrestohet të shfaq probleme shëndetësore pa e paraqyquar as pak në fakt, por kemi patur edhe raste të tjera ku për shembull edhe ish kryetari i bashkisë Bulqizës Lefter Alla shfaqe probleme shëndetësore dhe u transferua në spitalin e Burgut ku qëndroi për disa kohë, edhe një sër zyrtarësh të tjerë në numër të lartë do të thoja, të cilët pikërisht kanë shfaqur probleme shëndetësore dhe transferohen në spitalin e Burgut ku qëndrojnë për disa kohë, por më pas akomodohen në qelitë e paraburgimit në pritje të vendimeve të drejtësisë. E qartë, Eni, të falenderoj.